gjithë këtë situatë, lidhëm edhe njëherë me kolegen Elon. Gjatë kohës që unë isha në raportim direkt dhe po tentoja të lidhesha edhe me përfaqësues të policisë për denoncimin që tentuam të bënim live, të paktën është sepse ka ngelur një tentativë sepse me sa duket nuk po merr në konsiderat. Ndjeva një lloj tensioni dhe tone të ngritura në sfond dhe më njëherë pas përfundimit të lidhjes direkte mësova që operatori Aldo Shkalla është kërcënuar nga një një djalë i ri, më sa është shpjeguar identiteti i tij është një person me syze i cili në këtë moment është larguar, por i ka kërkuar operatorit të fik kamerën dhe të largohet me njërë nga ambjente të shkollës. Nuk e di se sa u arrit të përcillej në lidhjen direkte telefonata që unë pata me një përfaqësues, me një oficer të policisë të rendit, të cilët mu përgjigjen se i kishin marrë telefonatën, denoncimin që unë tentova të bëja live, por thanë se nuk mund të jenë prezent, pasi për qënë prezent dhe për pasu një denoncim konkret, ata mund të marrin në konsiderat vetëm një kërkes me shkrim nga ana e përfaqësuesve të KZAZ-s, pra të KZAZ-s numër 36 ku ndodhen. Kështu që kjo situata deri në këtë moment, në do të vijojnë... Tja, ke komunikuar me përfaqësues të KZAZ-s aty? Jo, ende nuk kam komunikuar. Domethënë, përballja ime parë ka qenë me përfaqësuesit e koalicionit Bashkëfitojmë, me personat prezent, kam tentuar dhe kam hyrë në qendrat e votimit dhe kam marrë informacion se si po vijon votimi. Në disa qendra votimi lexuesi i identifikimit elektronik nuk punon, në disa pra ku vijohet votimi në mënyrë manuale, në disa të tjera funksionon. Pra për të marrë një panoramë të përgjithshme se si është situata në këto momente, nuk është se ka ndonjë tension të madh mes radhëve të votuesve, edhe pse deri në këto momente ka pasur një pikë të lartë, pra një numër të lartë votuesish. Megjithatë, menjëherë sapo unë të rriqem nga kjo lidhje direkte, do t'i drejtohem menjëherë përfaqësuesve të KZAZ-s për të pasur një kontakt me ta dhe për të marrë informacion nëse ata e kanë përcjellë me shkrim denoncimin e tyre apo nëse ata e kanë konstatuar dhe kanë marrë në konsiderat prezencën e personave të pa autorizuar. Ai që po vrej në këtë moment ndihet që efekti kamerës e ka bërë punën sepse po largohen. Ne patëm tone të ngritura edhe gjatë momenteve që tentuam të intervistonim edhe gjatë kohës. Absolutisht, megjithatë Elona, e vetmja gjë që duhet ndodhi është mbi të gjitha një apel ndaj policisë së shtetit të Drumbullaku për ato raste ku ka shkelje të kësaj natyre. Mbi të gjitha nuk mund të ketë momente tensioni me gazetarët, është absolutisht e papranueshme, por mbi të gjitha edhe për vetë kodin zgjedhor dhe nenin 14 ku nuk mund të ketë grumbullimet personave të pa autorizuar dhe në 150 metra larg rrethimit të qendrës së votimit, larg rrethimit, jo qendrës së votimit. Elona, ne do të rilidhimi sërish më pas bashkë, me gjithë ato. Do të jem këtu për të ndjekur çdo zhvillim, edhe do t'ju bëj të ditur në korale çdo gjë që ndodh. Dhe vlerësojmë këtë. Të falenderojmë shumë Elona. Do të